إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الكتاب كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Vazhdoj me pikën e radhës, shtylla e 5 e imanit në atë hadith ku e ka parashtruar pyetjet Gjibrili Muhamedit alayhis salam me besu ditën e gjykimit. Yawmul akhira, yawmul qiyamah është dita kur njerëzit ringjallën pasi që Israfili i fryn për herë të dytë surit Boris. Për herë të parë kur fryhet, gjithçka shkatrohet. Për herë të dytë ringjallën. Pra për herë të parë, ata që janë gjallë, ata krit fundit të mramt, gjallësat, të përfshija dhe ata njerëzit që të përjetojnë atë lahtari, atë merë, besimtar nuk ka. Atë momentin, qastin e shkatrimit, besimtar nuk e përjeton. Ose ndrysh, në momentin kur nuk jet as njeri cili thot La ilaha illallah, gjithçka shkatrohet. Përfundon kjo botë. Përndër kjo botë, jo vetëm krejt, gjithçka kresa, krejt, kalojmë krejt tjetër në dimenzion. Ajo është ahireti i përgjithshëm pastaj. Ahireti individual është në momentin kur vdes njeriu. Ai përgjithshëm kur gjithçka shkatrohet, e kjo ndodh kur të fryn për herë të parë, se janë dy fryre janë. Në sur Israfile, e pret urdhën e Allahut. Edhe për herë të dytë, e mes dy fryreve thot një hadith 40 çka një prej transmetuesve thot ka haru, po në pyetje është 40 vite. Edhe pasaj fryt për herë të dytë, edhe ringjallën. Edhe pastaj presin momentin për me dhonë llogari. Quhet dita e fundit, sepse nuk ka ditë pasaj, s'ka mo ditë, nuk ka mo funksion kohë nuk ekziston, s'ka kohë. Mundu vetëm me imagjinu qysh është pa funksionin kohë, nuk ka këtu, s'mund më koha. Hapësira pa kohë nuk shkon. As materia, koha është ajo. Shumë interesant që ka caktu Allah, shumë interesant. Ka qenë një prej selefit, një alim edhe një ka nal, du me të marë pa kohën, i ka thonë, kësë shtu në diçka gjajshëm, a ki kohë, ka thonë po nëse mund shme nalë diellin, po. Po do në me thonë, nale kohën, mos tecë, këtu e ka pas qëllim nale diellin, s'ka lidhe me diell, po kohën nale. S'muna atëherë s'kom kohë. Pra dita e fundit, sepse nuk ka tjetër ditë pas saj. Edhe pas pritjes, i pët llogari ose quhet dita e gjykimit, pra pas gjykimit vendoset se jo vetëm dy alternativa, nuk ka e treta,
ose në xhennet, e lusallon me qenë prej tyre na, ose në xhehenem, e lusallon me na mbrojt prej dënimit të xhehenemit. Besimi në ditën e fundit, në ditën e gjykimit, ngërthen në vete 3 gjana. E para, besimi në ringjallje. Kjo do të thotë që të vdekurit të ringjallen kur të fryt, pra tham për herë të dytë në surë. Ngriten njerëzit me dal para krijuesit fuqiplot. Kema beda'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alejna inna kunna fa'ilin. Ashtu qysh kena fillu për herë të krimin e parë, e përsërisim. Dytën. Wa'dan alejna. Premtimi ynë, edhe na kem zotësi, aftësi për me bo këto. Ringjallja është e vërtet, është hak, çka e vërteton pa kur fardyshimi, nuk ka kur çka konteston. Vërteton Kurani, Suneti edhe konsenzusi e alimave, gjithë muslimanëve. Allah thot: "Thumma innakum ba'da dhalika lamayyitun, thumma innakum yawm al-qiyamati tub'athun." Pastaj ju do të vdesni, pra pastaj pas jetës do të vdesni, pastaj pas vdekjes, yawm al-qiyamah, ditën e kiametit, tub'athun, do të ringjalleni. I dërguari sallallahu alaihi wasallam thot, hadithin e transmetuar Buhariu edhe Muslimi, nga Aisha radhiyallahu anha, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, tuhsharuna hufaten uraten gurla. Do të ringjalleni të zbathur, dathun, deshun edhe pa bëm sunet. Vetë fakti e ka cik pa bëm sunet, do të thot kanë me pas qasje njerëzit, që kanë me qenë gjatin edhe para kësaj, po thot dathun lakuriq, pa bëm sunet. Aisha thot: "Ja Rasulallah, er-rijalu wan-nisa yanzuru ba'dhum ila ba'd." O ti pejgamber Allahut, moshët e femrat e këshyrin njëri tjetrin? Qal, po i përgjigjet tash gruas. "El-amru ashaddu min an yuhimmahum dhak." Rrethonat, gjendja është shumë më e rëndë, shumë më frikshme që me shku dikujt në mendja me këshyrin njëri tjetrin. Në të mësa do veç kush, ose ranë ose i smut, ose qëfar do derti me pas këto, qëfar do problemi me pas, gajde shumë të madhe, jetë ose vdekje. Pa ma kur t'i kalon femna lakuriq, bile pak këshyrë qare nuk ka. Paramendo tash qëfar gjendjet pas ka me qenë, edhe aty që atë 50.000 vjetë. Edhe asë që i shkon mendja, bile. Paramendo tash, so gjende dramatike, e të mërshme, frikë e skajshme. So atë theme frikë e skajshme, prap nuk mundëm me imagjinu intenzitetin e frikës. Nësasin, intenziteti frikës, shumë i nalë do t'jetë. I pakapshëm për neve sot. Pas që kështu, pas ka me qenë. Me qëfar faktori po në bon me dije. Qëfar elementi po në bon me dije, rrethana qysh kanë me qenë. Pra, gjithë muslimant janë besimit, pa është edhe shtyllë me imanit, pa këto nuk ka iman, në ringjallë se do të ringjallen njerëzit, bile edhe krijesa tjera, gjallësa tjera kanë me u ringjallë. Do të vjen më vonë hadithi ku na tregon se dhe çfarë shkallë shkon drejtësia e Allah subhanahu wa taala. E fa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Mos me pas
një moment ku njeriu ka me dhun llogari për atë që ka bo në tokë, në këtë dynja. E për këto duhet me orin gjallë. Atër s'kishte me pas kuptim kjo jetën. Nuk ka, hjeke llogarithanin s'ka kuptim. Atër kjo talli është. Këto po na bën me di Allah në këtë ajet, surën Mu'minun, ajetin 115, e fe hasibtum, apo llogaritni, apo bëni hesab, ennema khalaqnakum abathan, për hajgari jo kena kriju, për dëfrim jo kena kriju, wa annakum ilejna la turjaun, edhe po llogaritni se s'keni me u kthytene, kur thot, jo, që po thot Allahu, që apo mendoni që ju kom kryu që ju me bo dëfrim, po, une a për hajgari kom kryua, pa ndoni qëllim, inna alladhi farada alejke l-Kur'ane liradduke ila me'ad. Me dëvërtet ai i cili ta ka bu obligim ty Kur'anin, me lexu, me kuptu, me e praktiku, me zbatu, me ju përcjell tjerëve, ai i cili këto ta ka bu obligim, farada, farz ta ka bu. E nuk do të kthen raduke ila me'ad, a nuk do të kthen, edhe pse kanë thonë dikush me'ad, Mekja, se Allah ka me të kry, apo mendon që Allah s'ka me të kryn Mekë, pra po mendon, po jep shumë ma herët kur e ka shpall, surën Al-Qasas, ajit 85, shumë vite ma përpara, po ja bon me di se ki me qliru Mekën, ki me u kthyn Mekë. Mirë, po Allah halim se ma e saktë është mendimi tjetër, se qëllimi është dita e gjykimit, që kanë me u kthy, pra me u ringjall njerëzit. E dyta është besimi, me besu në llogaridhënie, pra në shpërblim ose në dënim. Njeriu do të jep llogari për veprat e tij edhe për fjalët e tij. Sikur tash kur informata dalse kompjuterit, bas shkafit, ekrani, printeri, skeneri, ngjashme. E tena ato dalse, çka janë? Veprat, fjalët, mendimet. Dalin. Allah për rahmet si fillim ka thonë se na merr llogari edhe për mendime. Kur ka zbrit, lillahi ma fi samawati ma fi al-ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihi Allah. Allah është gjithçka ka në qiell e në tokë. Është ajeti i tretë prej fundit, Al-Bakara. Para amene. Edhe kanë shku sahabet buriku bereke, është bereqet, po edhe bereke është edhe kur shohet devja, është në kohën kur shohet tokë që me zbrit. E kështu tash është qëllimi janë gjunjëzu, se kalim të vetëm për përmendi, ku është tash edhe ai mos ose keq kuptimi, me shku në sejdë, a me shku me dur, a me gjunjë. Ma saktë është me shku me dur, jo me gjunjë. Se dhe mos shkoni me gjunjë si kur devja kur vjen, kur shohet në tokë. Mirë po, mos shkoni me gjunjë. E tash, kur e sheti devën, kur qysul shohet, njerë me kom të përparme, apo pastaj. E po thot pejgamberi më bënë të kundërtën. Kto e kanë keq kuptu edhe e bojnë të kundërtën. A bënë të shumë të çuditshme, bile për arabt, edhe halama çuditshme se kanë punë me deve, i din devet. E gjunjët e devës janë ato dy të përparshmet. A kuptuat? Tash këto duhet me bëu të kundërtën. Por mos me shku me gjunjë. Deva shkon mas parë ty po duket kështu vizualisht. Po puna është pikëre dallimi ku janë gjunjët.
Devja shkon poshtë lëshohet njerë me gjunj, e ju të bënit kundërtën, pra me dur shkoni. Letim çka po shet devën, se deva në më kështu në pamje, na duket se ai i cili shkon me dur një herë, ta mund si devja, për ekresion po thot, na me bëhet kundërtën. Po leti pozitën e trupit, lëvizjen e trupit, mos e këshyr. Lidhu të gjunjt. Deva shkon me gjunjt i ka, të dy kundë për parme, ju shkonit kundërtën pra, me dur, jo me gjunjt. A mund të vesh? Edhe burë janë shun gjunjt, sahabet. Ja Resulallah, marum. Çka u bo, u ma dhak, po Allahu me këta jetë, Allah, ajet janë s'ki qka bën, po me mujtë diçka me ndryshu, ja Resulallah, veprat i menaxhojmë, i kontrollojmë, fjalt, ama mendja, shkon mendja, në haram. S'mush me kontrollu. Ndërsa Allah po thot, edhe për këto ka me na marrë në llogari, atëherë marum krejt jem xhehenem li. Çka ka me bo? Allah kështu e ka shpall. La taqulu kalladhina qalu sami'na wa asayna. Mosune sikur ata që kanë thonë dëgjum e u rebelum, e kundërshtum, nuk e pranum. Me një herë sahabët ka thonë sami'na wa atana ghufranak rabbana wa ilaykal masir. Dëgjum u bindëm fanë Allah. Qysh mujtum kështu me fol. Vështirë, po s'ki çka bon. U ilaykal masir te ti është kthimi o Allah. Edhe pasaj Allah po zbretat ajetën e fundit, Rabbena la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Pra, po hjek dorë Allah me këtë ajet nuk na merr në llogari për mendime, vetëm për fjalë edhe për vepra. Hatri sahabëve cilët me një herë janë dorëzu urdhit të Allahut, janë bind, janë nënshtru urdhit të Allahut. E pra tash me një herë ajeti vazhdim po derogon këtë ajet, këtë pjesë për mendime. Pra njerëzit dita gjykimit kanë me dhënë llogari për fjalë edhe për veprat e tyre. Thot Allahu inna ilejna iyabahum thumma ilejna alejna hisabahum. Me dërtet të na kanë me u kthy, pastaj me dërtet neve në takon me i marrë në llogari. Ose ajeti tjetër men jaa bil hasanah falahu ashru amthaliha men jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Allahu për çfarë ajeti e tregon mëshirën, rahmetin e Allahut. Kush vjen me një vepër të mirë, atine i takon 10 fishi. Po kush vjen me një vepër të keqe, nuk dënohet vetëm se për atë vepër të keqe, pra një me një. Wa hum la yudhlamun, aty nuk u bëhet pa drejtësi. Pra çka kena thonë, Allah shpërblen me mëshirë, me rahmet, dënon me drejtësi. Po të kishte edhe me shpërbly me drejtësi, një me një, kur s'kishte mujt me hinë xhennet. Nuk mjafton sasia e ibadeteve pa marrë parasysh sa është cilësia e lartë e ibadeteve. Po folim për cilësi më të lartë e ibadeteve. Sa do të qetë sasia, nuk mjafton për me meritu xhennetin. S'ka shans. Krejt njerëzit përfshihen, me gjithë pejgamber, edhe me Muhammedin a.s. Njerëzit hynë në xhennet vetëm e vetëm me rahmetin e Allahut. Mirë po, dhe këto duhet me meritu. Ose, ajeti tjetër, uneda'u l-mawazin al-qist, apëshe i vendosim peshoret e drejta. Li jo min qiyame, ditën e kiametit. Apëshe kiameti, dita kiameti, jo min qiyame, peshoret. Kiameti, pra kur është kiameti? Kiameti është ringjallja. Jo kiameti shkatrimi. Fela tudhlemu nefsun shay'a. Person nuk do t'i bëhet pa drejtësi personit asgjë. Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Edhe sa
grimca e farës, fara s'po themi fara e fryteve të mëdhaja, po krejt diçka e im çka është. Nëse ka bo vepër, aq të vogël sa grimca, do t'ja bim, do t'ja qesim përpara atë vepër. Mjafton që Allah me qenë llogaritës. Gjithashtu Buhariu Muslimi transmetojnë në një hadith nga Abdullah ibn Umeri, e nga ndëgjon e tash këtë hadith. Allahu Akbar. Thot Safwan ibn Muhriz el-Mezani, thot isha duke ecë me Abdullah ibn Umerin radhiyallahu anhuma për dore. Etshim kur dul një njeri për para, një burr, edhe tha kejfe se me të Resulullah sallallahu alaihi wasallam fi najwa. A ki ndëgju ndonjë hadith prej të pejgamberit alayhis salam për bisedë intime, për bisedë të veçantë, që të tjerët nuk kanë mundësi me ndëgju. Thot Abdullah ibn Umeri, e kam dëgju pejgamberin alayhis salam i cili ka thënë: Inna Allah yudni al-mu'mina fa yad'u alayhi kanafa. Allahu fuqi plot e afron besimtarin, mu'min, besimtarin, edhe e vendos, keni dëgju fjalën qenef, nuajtore. Po nuk është puna të nuajtore. Pse nuajtore se ka si perde, si mbulesë, si mos me pa mrana. Edhe Allahu, fjala kenef është si një perde. Diçka që është të pengon për me pa diçka, ose dikend për me pa. Pra Allah e vendos atë perde që njerëzit tjerë mos me pa. Me ndëgju jo se jo. Audio nuk ka audio qasje. Por as video nuk ka, as vizualisht nuk mundet me pa. Pse? Mos me pa ftyrën. Për çka do ta shohim? Wa yasturuhu, setër, pra e mbulon. Edhe i thot: E tarifu dhembeke kedha vë kedha ja abdi, robi jam, atë kujtohet filon vepra, filon vendin, filon kohën, haram me katin që ka bo. E tarifu dhembe kedha vë kedha, ka transmitim, e tedhkuru, në 4 vende, transmiton këtë hadith Buhariu. E tedhkuru atë kujtohet, filon vendin, filon mëkati. Po Allah, nam ej Rabbi, po Zot jam, po kujtohet. Hatta po e përsërit, hatta idha karrerehu bi dhunubi fe rea fi nefsi ennehu helek. Edhe të e bo këto pyetjet, edhe ai mu tash u hopaj. Nuk ka shpëtim. Po mi përkujton Allahu ato mëkate. Çka pason? Dënimi. Dënimi do të thotë shkatrim. Helek. Helaq është shkatrim. E tash, tu është pse e ka citat e ka mbulu. Se prej frikës, këtu me pas frikës behet njeriu. Qysari Silimoni u bo, qka e tuti kështu? Si të shem ftyrë. Për mos me pa këto e ka cit, njerëzit tjerë. Nuk ponim qka po i thet, po i thet në barke i rështini këtina. Ja, s'klo s'ki me pa. Pse? Po pason falja. Po thot Allahu, se tërtuha alejke fi dunja, ta kumbulu në dunja, krejto, qka ti përsërita, qka ti përkujtova, i ki bo, po njerëzit tjerë se kanë marrëvesh, se kanë ditë që i ki bo këtë mëkate. Ta kumbulu. Wa ene agfiruha leke ljum, sot po ta fali. Ve ju ota kitabe hasenatihi, jepët libri e veprave. Wa emme l'kafir, sa i përket qafirit, wal munafikun edhe munafikt, hipokrit, dhe kulu l'eshhad, dëshmitar do të thonë,
Haulai alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullah ala adh-dhalimin. Këta janë të cilët kanë përgënjeshtru, kanë gënyu Allah s'mund më gënyu me rajt. Po nuk i pranojnë urdhat e Allahut, shpallët e Allahut, pejgambert e Allahut. Ala la'natullah ala adh-dhalimin. Mallkimi i Allahut qoft për mbi zullumçarët, të padrejtit. Padrejtësia më e madhe çka është? Zullumi më i madh, krimi më i madh, shirku, ose me besu Allah. Me myt njeri pa kur fal dyshimi shumë shirk i madh. Mëkat, padrejtësi, zullum, krimi i madh është. Po me bo shirk, Allahut hala më i madh është. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin lahumul amnu wa hum muhtadun. Ata të cilët besojnë edhe nuk e përzin besimin me padrejtësi, me krim. Mu ata janë të sigurt, emën kanë siguri, rati, nuk kanë frikë për me dal, edhe janë të udhëzuar. Edhe këto dy raste janë, se të qëlloj të njëjti ders, mu përmend. Edhe këto janë gjunjëzu sahabet. Prap kanë thonë, mas këtij ajeti, ja Allah marum, të krejt, s'ka kush shpëton prej xhenemit. Pse? Kush është ai i cili gjatë jetës vetën ndonjëherë nuk bën ndonjë padrejtësi. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bidhulmin. Ata që kanë besu dhe nuk e veshin, nuk e përzin këtë iman me padrejtësi. Tash, mënyrë përgjithshme, çfarë të koftë ajo padrejtësi? Mjafton edhe njerë me qenë edhe një e vogël. Ata janë shkatru. Lejse kedhalik, ka thënë, nuk është ashtu. Ela tesma'une qawle Lukman libni yu'idhuhu, s'pedine fjalët e Lukmanit kur ju drejtu djalit vet duke e këshillu, wa idh qala Lukmanu libnihi wa huwa yu'idhuhu. Kur i tha Lukman birit vet, duke këshillu, ja bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. O bire mos i bësh shirk Allahut, se shirku është krem, padrejtësia shumë e madhe. Për këto e ka tha, ajetin e komenton. Ai u shtelu sahabet. Pra, ela la'natullah ala dhalimin, mallkimi Allahut qoft mbi zullumçart, ata që kanë bërë shirk. Gjithashtu thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu Buhari dhe Muslimi transmetojnë edhe këtë hadith nga Abdullah ibn Abbasi, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam transmeton, Abdullah ibn Abbasi transmeton nga Resulullah alaihi wasallam, Resulullah sallallahu alaihi wasallam transmeton nga Allah, pra hadith kutsi. Inna Allah kataba al-hasanat was-sayyi'at ثم بين ذلك فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله له عنده حسنة كاملة فإن هو هم بها فعملها كتبها الله له عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. الله أكبر. Kur Allah pra I ka regjistru, thot I kom regjistru, nëse nuk është se ti po thot ani nebis an ibn Abbas radhiyallahu anhuma ani nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarvi an rabbih. Prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam I cili po transmeton prej Zotit të tij, I cili thot, me vërtet Allah pro nuk po flet në veten e parë, veten e tretë. Me vërtet Allahu ka shënu I ka regjistru veprat e mira dhe të këqijat. Pastaj po na I sqaron, po na I zbërthen, po jap analizën e këtyre veprave. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allah lahu indahu hasanatan kamilatan. Kush ka planifiku, synon me bëni vepër të mirë po nuk e punon ato. Del diçka e pengon, po ai është përgatitur. Allah ja regjistron atina si me një vepër të mirë të plot.
Fa in huwa hamma biha fa amilaha. Po nëse pregaditet, ka planifiku, edhe e bën veprën e mirë, atëherë Allahu e regjistron ato tek vetja e tij dhe të fishin. Deri në minimumi. Ila 700 dhefin. Deri në 700 fish. Ila adafin kathira, edhe halo ma tepër. Allahu ekber. ومن هم بسيئة فلم يعملها كتب الله له عنده حسنة كاملة. Kush synon përgatitet don me bëni vepër të keqe, nuk e bën, Allah ja shkruan vepër të mirë. Por tash, jo ka desh me bën doni vepër të keqe, delni pengesë. Nuk e lën me bë, nuk vlen për ato, por i cili tu e shku me bë veprën e keqe për hir të Allahut e lën. Kur ç'os po bën ky? Po është pregadit, ka planifiku me bo një vepër të keqe, por hir të Allahut nuk po e bën, nuk po e realizon ato. I shkruhet një vepër e mirë. Fa in huwa hamma biha fa amilaha katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahidatan. Por nëse pregaditet synon, planifikon me bo një vepër të keqe, një mëkat, edhe e bën, e ka një vepër të keqe të regjistruar tek Allah. Një me një. A e mira minimumi 10. Vepra e mirë, shpërblimi ma e madhe se 10. Jo ma dhe barazi. Po ma e madhe barazi, po. Ma e madhe barazi. Falni. Se 10. Ose thuj ma e madhe se 9. Deri ku shkon? Allahu alem. Ka përmend 10 fishin, 700 fishin, edhe për mirë. Shembull për agjerim, nuk ka kufi, nuk dihet. Nuk ka limit. Për sabër, gjithashtu. Pra, edhe për këtë, imanin e dytë, në iman për ditën e llogarisë, janë unanim të gjithë besimtarë se pa tjetër ka me pas llogari dhënie. Edhe pa ato nuk ka logjik. Gjithashtu thot Uthejmini, po mos kishte pas moment kur njerëzit për vepra të mira shpërblehen e për mëkate dënohen, prap nuk ishte me pas logjik kuptim kjo jetë, edhe nuk ishte me qenë e drejt, gjithashtu i kisha si talje kjo. Nuk ka seriozitet. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ فَلَنُقَصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. Me vërtet do të pyesim ata cilët janë dërgu edhe atë cilëve janë dërgu. Pra, pejgambert, po edhe ata cilë ju kanë dërgu pejgambert. Edhe do t'ju tregojmë, do t'ju sqarohet ato alim me ilmin. Ma kuna gaibin. Pra është regjistruar. Gaib, i cili nuk është prezent. Mos mendoni që Allah nuk ka qenë prezent. Nuk e din, krejt ka qenë prezent, gjithmonë është Allah prezent. Nuk ka moment pa Allah, pa fillim e pa mbarim. Qëllimi se mos mendoni që keni bërë diçka nuk është regjistruar e nuk dihet. Krejt ka me dalë përpara. Edhe e treta është me be imani në xhenet edhe në xhehenem. Pra, tri pika, dita e gjykimit, imanin ditën e gjykimit, besimi përmban në vete ose nënkupton tri besime. Besimi i parë në ringjallje, besimi i dytë llogaridhënie dhe besimi i tretë se ekziston xheneti edhe xhenemi.
që aty Allahu subhanahu wa taala për të mirët ka pregadit çka nuk ka pa syre, nuk ka ndëgju veshe, edhe as që ka shku mendja njeriut. Thot pejgamberi alayhis salam, qala Allah, pra edhe ky hadith qudsi, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Abu Huraira transmetohet, Buhariu dhe Muslimi edhe këtë hadith, thot Allah fuqiplot, kam pregadit për robët e mirë të mirë, pra, cilë kam bo vepra të mira. Nuk me afton vetëm me farze vllazën, këto duhet vazhdimisht për përsërisim. Ibadetet, amelu salih, vepra të mira në kupton, edhe sasi të madhe të ibadeteve vullnetare. Po, pra, ka për këta, që të kam bo vepra të mira, ibadete, Allah thot, kam pregadit, çka syri nuk ka pa, veshi nuk ka ndëgju, wala khatara ala qalbi basharin, as që shkon mendja e njeriut, as që mundet imagjinata e tij me imagjinu. Allah përmend vetëm emra jon. Rushin, hurmet, palmat, fryte tjera, pemt, gjethet, xhenetit, vetëm me emër sa më na tregu pak, mjaltën, qumshtin, lumejt, kur gjë nuk kanë të bëjnë me mjaltën e kësaj dunjoje, absolut. Frytet, absolut s'ka të bëjnë me këtë. Fryt, hurmet shembull, nuk krahasohen. Po, qysh me tregu? Duhet me nxit në emër, duhet me emërtu. Me sa me emërtu. Me kur gjë absolutisht, as në pamje, as në madhësi, mund shije jo se jo. Diçka shumë shije, Allah në mëllë prej tyre. Edhe pastaj thot, dokhre min belhi, ma utletum alejhi. I ka rezervu Allahu për ta, për pas asaj që ka të regu Allah në Kur'an, edhe ka citu ajetin, فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Askush, فلا تعلم نفس, asni person nuk e din ma أخفي لهم من قرة أعين. قرة أعين s'ke qysh me përkthy këto. Diçka ta knoq loçkën e zemrës. Syni përmendet kur ajn, jo zemra. Mirë po, s'mundesh bukvalisht me përkthy, po kuptimin me adhon. Çka i pret besimtarët. Fela ta'lamu nafsun ma ukhfiya, ka është msheft, diçka msheft. Do të më thonë çka është pregadit prej të mirave, cilat ta kënaqin loçkën e zemrës. Qysh përfundon? Bima kanu ya'malun, për shkak të veprave të cilat i kanë punu. Për këtë shkak. Inna alladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyah jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Paraksina është inna sharra al-bariyah inna alladhina yashku إن الذين كفروا من الكتاب والمشركين إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Me dërtet ata që të kanë bu kufër prej ehli kitabit, pra kufër, qafira jon, krishtert edhe jahudit, edhe mushrikt, do të jenë përgjithmonë
në zjarë xhehenemit, ata janë krijesa më të këqija. Sharrul berije. Mi pa ata që të kanë besu. Në aminu edhe, jo vetëm me besu, aminu salihat, kanë bo vepra të mira. Hum khairul berije, ata janë krijesa më të mira. Gjezam inda rabbim, shpërblimit të Zotit tyre është gjenatun, gjenet kopshtet e Adnit, tajri min tahti al-anhar, nërta rjedhin lumejt. Khalidin fiha abada, përgjithmonë do të jenë aty. Radullahu anhum, Allah është i kënaqur me ata, u radu an, edhe ata janë të kënaqur me Allahun. Dhalike limen khashiya rabbe, kjo vlen për ata të cilët e kanë dronë e Zotit të tyre. Allah në bëhet prej tyre. Edhe ajetit që ka citun, fela ta'limu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Pra nuk din shpirti, njeriu, personi, se çka ka mshef, çka ka përgatit Allahu prej kënaqësive në xhenet, si shpërblim për veprat e tyre të cilat i kanë punu. Sa i përket xhehenemit, me lejet e Allahut në takimin ton të ardhshëm. Për sonte me kaq po përfundojmë. Wallahu ta'ala alim, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.